që blokojnë kokën, e më të shtypi dorën tonë dhe shtypi gjoshin. Për faktin e mirë anatomia në antimonë, për rrugë të krymarje, si të krymia në të këtë janë të bërë në formën e një. Në burë të apodhe të gjëratarë, një thonë një litje e vogële presionit dhe trupi huaj lesë. Dhe në 99% të rasteve, kur ka blokim të rrugë të krymarje, tek infantës, janë nga 0 në 1 vjetë, janë gjyshin të pritit të zinë problemi vetëm nga minës i jatemi. Kjo që po shqiponi. Kjo që të shteni me që edhe, hajde për edhe një dhe të kumë. Hajde. Vajte me gjithë gjithë. E se ka që në përshëndetje. Kemi respekt ma për në të dhe në televizor ju shikoj me vëmëndje. Në bajnë të mjekla, të mjekla të gjitha që konga një shumë të kulturën në të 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 Thank you.